Сто поті є пімпер хто? П'ятдесят центу се ні євро. А куки мічу? А? Куки мічу? Чесно. А чу їм баш? Я, ще ще б'ється. Йо, але вони баш ми тріси, ти збудеш ми кому, гадь. А то ж там морим. Що не пак? Не там морим. Що пак робим пак? Хайде. Опа. Pak të ndroja gjendë në tash, po tash edhe kjo është qëtësimi joni edhe i qëtëtarë në Gjakovës. Është te për rëndë për një shëshni e cila synon të zhvillohet edhe tjetë një shëshni me mundësit barabarta për gjithë. Shohim fëmit cilë prej moshës shumë të hershme, ikim prej shkollës gjithësisht kumbin orë të mësimit dhe punojnë treg. Tregu në komunën e Gjakovës përgjithësisht është kaotik, nuk është i rregulluar, duhet jetë një formë tjetër në mënyrë edhe vendosjes vendeve të shitjes, pikave të shitjes, rregullimit të tyre, një infrastrukturë të mirëfillt, por gjithashtu edhe transporti prej tregu deri te vendet ku transportohen pemët dhe perimet. Me besoj me një kontroll më të mirë dhe një kontroll të mirëfillt, unë jam shumë e vetëdijshme për kompetencat e pushtetit qendror dhe kompetencat e pushtetit lokal. Përbesoj organizimi më i mirë edhe në tregjet, në pikat e shitjes edhe në komuna, do të nënkuptonte edhe largimin e fëmijëve nga vendet ku ata punojnë ose angazhohen, që është një ngarkesë tepër e madhe edhe për moshën, e po gjithashtu edhe humbje e mundësisë së tyre të shkollimit, që është tepër e domosdoshme për këtë. Këtu ka hapësinë tepër të madhe për të rregulluar, por në planin tonë është që më një herë bëhet rregullimi i pikave shitjes, gjithsesi i tregjeve dhe vendosja e rregullave të sakta të shitjes nga komuna me një infrastrukturë të cilën komuna do ta investojë për gjithë shitësit, qofshin të pemëve, perimeve, zarzavateve të ndryshme, por edhe të produkteve tjera të cilat plasohen në treg. Po për fëmijët që bartin. A bën gazetari, mirë mandi, direkt, hajde deri. Tash do të mundi edhe me fëmijët, ka farë plani, domethënë me mosha të shoqësh për të Gjakovës. Një tërhek ta thonë për punën e tronit. Po, gjithsesi, ne planifikojmë që prej fillimit ta kemi një planin e veçantë social për kategoritë e veçanta dhe për inkuadrimin e fëmijëve në aktivitete të tjera. Un prej kohës kur kemi përgatitur planin e investimeve për komunë dhe tërheqjen e investitorëve të huaj, planifikojmë që të kemi më një herë të angazhojmë në përgjithësinë shoqërore të korporates, me cilën do të subvencionohen kategoritë e caktuara shoqërore, gjithsesi do t'ju mundësohet që ta të kenë një fëmijëri të rregullt,
përveç investimeve që kompanitë i bëjnë këtu, do të kenë mundësi në lirim nga lejet e punës dhe tatime tjera komunale të investojnë drejt për drejt për përmirësimin e jetës së atyre të cilët nuk e kanë një mirëqenje të mirë. Por, no. Në përdojë, një përcuri, të biznes e njëmin, në rritur komerc. Por e vëlletësie për neve, vëmë shumë si kujtore, unë një se rritë të tjetë. Po, havë, do biznesmen ka havë. Në këtët me të takimet e jua, jo me pëjtë njës, tri, një mujë, dy mujë kujtore. Një taku. Po me taku. Se sa fi pëjtë një kujtore një taku? Po, në unë një shgurot herë, e shkëmë të taku asë njëherë. Unë e qëta shpiri thëmë që s'ka nevoj hiqë më arti me më taku atje se vi unë e ju takoj këtu, s'pari. Zdyti për biznise duhet naturisht që me pas të cira nduktimin e mos nga kjesave me taksa komunari, nduktimin e shpetsis marje se leve të punës. Një pjesë të tërë edhe është pjesë drejtë të vrejtë me leqë nga koha ministrit që kanë si ministris, po që ka ma rëndësishmi, a këtë duhet këtë një infrastruktur të mirë fillë, që të regulohet qarkullimi, po gjithashtu edhe lidhja që është edhe me kufi, edhe me qarkullimi në bashkadetarve tanë, po edhe atë qytetarve të Republikës Shqipërisë, tjetë në njërë tregu të dhe ju të përfitojnë. Por ashtu se këtë komuna të jenë zonë kufitare përfitojnë, ndërsa Gjakova është ajo e vetë që përfitojnë. Maj dëpti në këtë Kosovë, jo më krasu Gjakua me Prishtinë ose Prizrenë, ose me Mali Shetë, vendi maj vogljot, Gjakua vendi maj i mbyllë. Për që të arsujet dhe në kom vendosë më këti për Gjakovë? Të e pa që Gjakova është vendi maj i mbyllë, të e pa që asë gjatë tjetër që po vendosët të vendet tjera në Gjakovë nuk të ndikanë, po për shpesojmë që bërë mani. Në në gjëtë një kujtare, që në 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 ty në Europë, në janë se sultë, tulti të ropë, sabrinë bita që ku që në kanë këthyje, në sklavë, tulti në ropë. A ka guzim një moza, mi moza kusari, që ti thëtë një herë për gjithmonë që do të këthejmë, do të hekim sabrinëzmin, do të hekim asikët, do të hekim tulti në ropë, do të këthejmë të gjithë që të kenë një status në barabarë, ashtu që shkë ka qenë, apo një botë që të këmë e ka. E mos jemë me Skomja dhe Mjerimi e kanë kufinin dhe mund që ndrojnë. Slavrizmi nuk ka, kanë luftu me kohë gjatë, me shekuj, e ne imë thynë të ullë din ropë tani. Të luftuar korupcionin një, hajdu të dy, dhe kemi drejt i status barabar të një gjithë një. Mësej që prej fillimit mësme pasë me zemë një dikë sa jo ke, zbyti jam shumë e vetiqën për këtë probleme që ka komuna Gjakovës, edhe streti kontribuë dhe manjerët që mujnë me marë vendime të shkriva, mujnë me ndaj të këtë vendime të kashkrit dhe me bujnë që ka është mas njëri për bashkëtërë. Që edhe one jam shumë e bindën që edhe hajnisë, edhe korupcionit, edhe keshpërdorimit, edhe ikjes takimeve të kërëtarit të një arë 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 të një A mos atje është peshku qelë nga koka mundë qeveria, atje që nuk guxon një kryetar të merë qëndrim drejt, nuk ka guxim dhe zguxon me marë vijen e drejt dhe të prej drejt. Pushtetet jenë të ndame, për ato mbare në zgjedit lokale dhe zgjedit qëndrore. Dije që në zgjedit lokale, përgjithsin e marin ata që e fitojnë zgjedit lokale. Dije të dhe për shka vendosë qeveria qëndrore, vendosë për politika, për ligje, për të tjera. Dhe më tonë, nuk ka asë një ministri ose kryeministër kompetencë drejtë për drejtë me ndalu me marë vendimet të drejta një kryetaril për komunën e vetë. Nuk kanë pasë përgjyrje, nuk kanë dojë. Jo që asë sa di unë. Kemi një simpati të veçantë në Mimoza Pusare Lila dhe Edita Tahirin që janë dy femre kryetare që kanë edhe diapazon, kanë horizont, kanë bagaj, kanë potencial, i kanë të gjitha, por në prapë nga Afrika thëmë që në Kosovë është shumë shtirë me ra, me pre dhe me marë vendim pre. Kur më stojnë kur? Kena heke dhe marë Shqipëri këtu i pështu që kjo është shumë ma e lehë. Në prezora, falim djetë me vizitës. Do të mundohem që edhe unë më të fëqin time të bindi të gjithë ata të prënishëm tullë të tërëbë, ata slavë që i kom mund në tregë, që premtimet janë që do të hekim nga slavrizi. Sinane Nini, a jest ta kare, pan dyrektor, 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 pan
Mirë, mirë, të shtashtë. Mirë, mirë, të shtashtë.
ekonomisë. Nëse ka bërë. Mirdita, jeni mirë, që a jeni punë, apo lodheni? Apo keni punë? Ha? Mirë, mirë. Në dojnë pak mirë, jo vesh pare, po edhe mi ndrish kushtet. Ka një fje pare me shpenzu ma shumë edhe jo keni me shumë. Ka lëpë si të mirë, në Më kam bjerë ljotë, jam tonë ku që me 5 shore, e tëri tash 4 mund për blonë, kur të farë drejtë, në kam tonë kur të farë kru që fabriva, të mojë të rodës në jam morë një, qysh asosh në qysh një avonë. E qysh një avonë, më të Më kam bjerë ljotë, ka të unë i të një. Kam njëfësi me polici, me pa lekën, me kitë kësë gjokën, me komandantë në policisë, kur farë për gjerës më apin, sot kesh, jo ljota, mi bini gjonë në shpushmija, Për s'ka, në kështë 4 mund, ditë nga të dërru unë, kajtë një mërta. Unë kam votu për pjo, dhe dëtoj për sa të jam zhalë. Ka në dhime në unë, kështë kam në ndimu, se në marom që shto. Marom. Qërit ka të ndimu? Një bërdesalës jam. Një ka të bërdesalës jam. Ju lutë nga me në ndimu, se për që shto në adishëm në mërta. Kajtë dishëm, të në argë një shtu, të në maltretu, të në botë, shka s'ba kush. Kush ka nuk banë. Vim lodhë për desit, se me 5 shumë i kanë morë gjonë, 3 tash të doru unë ime. Këtë familja, nonën e kam smurë në spital në Gjakov, e kam smurë në masajna, maru, bina mas një moza për i zatë zotit. Për i zatë zotit një majote e zotit, se për shetash kam t'i po, shkam t'i shqyrë, jeshen të nga rëgjën, shku të nga rëgjën, të nga dhirë, të nga matrasonë. Të nga shkeli, në këna vujtje, të dek jena. Një morë nga për i zatë zotit, se gjithë po, dhe shumë krej. Po janë thënë. Ni mona. Jo lutem. Ka në Matjevi. Gjithsesi do të ndru. Jo, normalisht, normalisht ti ke shalut, ju ke shalut në moza sa më para. Na rregulloni diçka se për shton. Sukur janë stash në detyrë na dishëm. Për zgjallë dishëm, na të dekin. Jo lutem. Ju dishëm një sukses e këtij.